Jingle bell, jingle bell, jingle bell the way. Sa bukur të shëmne. Dëgjem, e zgjedhjet u kryen. Përfundun zgjedhjet. Pak rëndësi a fitoi kjo aja, se prap kena me pas situatën njëjtë, gjendjen e njëjtë. Mirë pra, viti i ri nuk shtyhet, jet qaty ku është. Duke ditur që jemi në vigjiljet e festave të fundvitit, pra viti i ri po. Andaj, unë e kam mendu një dëshirë. Hajde, çfarë dëshire? Unë dua që viti 2026 mos me zë single. More ti a ki gru? E kam burrë, nuk e kam gru. Edhe e dua një zeshkane. Kam menu një dëshirë ta kem një zeshkane. Një zeshkane vetullzezë, sy të mdhaj, hundë proporcionale, jo, e kupton? Faqekuqe, qafë gjatë. Mos rastësisht njeh ndonjë të tillë. E jo, kërkon s'njoh. Për qejfin. Jo, kërkon s'njoh. Rastësisht. Kërkon s'njoh. Hiç, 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 hiç. Hiç. Pa. Se bjendin kam. Jetej. Me bjendin. 320 kila. Po do një zeshkane. Jo, valla, s'njoh kërkon. Pa, se në kam vetë Sebahatën, a po din, që të e pëshef të këtë renën. Në ditën e mi të e lipë nëpër shpi. Se me dhe kemi gjetë. E, asnjë dikan hiq? Jo. E, që po ta ndihmoj, për shembull, mos rastësisht një, për shembull, kështu diçka? Që i ka bon, more fshije. Fshije se e lo punën. Po. E lo punën nëse s'e fshin. E fshina me njëherë, krejt. Mos rastësisht një, për që ta diçka. Çfarë gjithë? Çka të më ba për vit të ri? Kurgjo në shpi. A hipëm s'kia? O, me ty korr. A shkojna në Francë me me atë trenin? Jo, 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 çfarë? Itali me varë? Jo, bre, jo. Pa, shumë gërzez, shumë gërzez, shumë gërzez. Uh, Thirre dikan edhe the për një vjet e ki falë. Okej, po thirri mamin. Ja, mamin, ja, nepotizëm, ja. Pse? Ja, ja, mam, për nana kena krejt. Thirre naj motër, a ki naj motër? Po më naj shoqe? S'kam shoqe. Që e ban tag në Instagram dhe që mujnë me sanina me komuniku me ta. E jo, s'kam shoqe. Gjeni ka që në muj pastaj me pas diçka. Po më naj me komuniku me pi ni kafe edhe. Jo, jo, Ja mush për një vit fund atë dhe në shumë. S'e kam kërkon. A po? Po. A je e knaqne me kompanin? Veç me ty jo, se me kompanin po. Pse? Shumë e fteft. Akëll, Po. akëll, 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 akëll. Shumë e fteft. Shumë, shumë, shumë e fteft. Gjenerata ju shumë e fteft. Dhe në më kanë pak ma nxehtë. Kokona sa proshi. Bëf.